Edhe pse është verë dhe njerëzit po shijojnë plazhin, disa kalkulime duhen bërë dhe në fokus janë zgjedhjet e fundit parlamentare. Në 2017-ën PD-ja mori 49 mandate deputetësh dhe në zgjedhjet e fundit të 25 prillit mori 59. Për 4 vite në opozit dhe për 2 vite jashtë kuvendit, PD-ja mori 10 mandate më shumë se në 2017-ës. Pa çka se pretendon të fitoren, 10 mandate më shumë nuk janë pak. Të njëjtën në mbajt mbledhja parë për analizën e 25 prillit, ku sekretariati paraqiti 13 konkluzione pse PD-ja do të qëndroj për një mandat të tretë në opozit. Ajo që ishte e çuditshme në këtë analizë që është dorëzuar nga sekretari i përgjithshëm i PD-s Gazmend Bardhi, është fakti se PD-ja është e pakënaqur me rezultatin që 7 drejtues politik për zgjedhjet morën më 25 prill. Në Tiranë drejtuesit Tudana Deg, Aldo Bumci drejtoi degët 1, 12 dhe 14, Jurita Tabaku u caktua tek 2-shi, 3-shi dhe 10-ta, Alfred Rusha u caktua në krye të degëve 4 dhe 8, kuse Grida Duma u delegua në Kavaj dhe Rogozhin. Në Durrës drejtues politik u caktua Edi Paloka, në Gjirokastër Tritan Sheu, ndërsa në Shkodër shkoi Helidon Bushati. Me sa duket, asnjëri prej tyre nuk e bëri si çdoje detyrën, edhe pse janë pjesë e stafit të ngushtë të Bashës. Në 2017-ën PD-ja në Durrës mori 4 mandate, kurse në zgjedhjet të fundit në ndrejtimin e qarkut nga Edi Paloka u morën 6 mandate, kurse në Korçë nga 4 mandate, Edmond Spau siguroi 5 mandate në një qark që nuk është blu. Në Tiranë që ishin disa drejtues nga 11 mandate u siguruan 15. Shkodra që është bastion i djath, nga 5 mandate po 5 u morën edhe në zgjedhjet e fundit. Edhe në Gjirokastër është ruajtur i vetmi mandat. Ky raport është kundërshtuar ashpër nga drejtuesit të cilët punuan që PD-ja të fitonte. Drejtuesi politik i PD-s në Korçë Edmond Spau shprehu i pakënaqur me rezultatin e bërë për zgjedhjet që lan pas. Po ashtu edhe nën kryetari Paloka është shprehur se ky dokument duhet të rishikohet, pasi për të nuk pasqyron ato që kanë shkruar drejtuesit e qarqeve. Dy nën kryetare dhe të tjerët janë figurat që mbajnë PD në aksion, si në teren dhe në media. Për me sa duket, Basha po kopion Ramën dhe po i bën kurban për të hequr përgjegjësitë e humbjes së radhës në zgjedhje. Nëse në këtë analizë këta drejtues që janë edhe krau i djathtë i Bashës në vizon si dështues në zgjedhje, atëherë PD-ja ku është? A duhet të kërkoj Basha llogaritë tek aleatët? Moderatora e njohur Ori Nebie, e cila ishte kandidate për deputete e PD-s në qarkun e Tiranës, mori mbi 5606 vota, dhe Vangjel Dule vetëm 828 për mandatin e mori ky i fundit. Drejtuesit kanë përgjegjësitë e tyre, por ata nuk punojnë vetëm. Apo bën të njëjtën gjë siç bëri me Topallin, Patosin, Bregun dhe të tjerët me këtë analizë Basha, situata pritet të shpërthejë në veselin blu. Propozimet e reja të Lulzim Bashës sipas politologëve thjesht krojnë hapësira që ai të shtrëngojë radhët në institucionet partijake me mbështetës të tij. Fushata zgjedhore dominua tërësisht nga figura e Bashës, ndërkohë që në raport situata ishte coptëzuar dhe vetëm figura e kryetarit nuk dilte.